Përveç vendimit non grata dhënë nga SBA-sa, Liberisha do përballet dhe me akuzën e familjes Haklaj, depozituar në SPAK nga ishe Haklaj, motra e katër vëllezërve Halil, Shkëlqim, Fatmir dhe Ylli Haklaj, vrarë me urdhër dhe financim të tij. Pas 12 vitesh motra e tyre ka ardhur Renkas nga Suedia ku jeton me statusin azilante politike për të çuar Sali Berishën para drejtësisë së re, me prova konkrete e të shumta si nxitës, urdhërues dhe financues i vrasjes së katër vëllezërve të saj në Tropoj, e bindur se drejtësia nuk është më në dorën e tij. Si Aisha Haklaj ka besimin se edhe në këtë moshë 78 vjeçare, plaku i zi Sali Berisha do çohet para togave të zeza për krimet e rënda që ka bërë ndaj familjes së saj dhe shumë të tjerëve. Tashmë hakdhënia ligjore e Haklajve ndaj Sali Berishës është në tavolinën e SPAK dhe sipas procedurave dhe afateve kohore të kodit penal, i kallëzuari për 4 vrasje të paramenduara duhet të merret në hetim dhe pyetje para betimit si deputet në parlament, jo se veshja me imunitet pengon SPAK-un dhe BKH-n për ta marrë të pandehur. Por sepse sipas motrës së Haklajve, përbindshi Sali Berisha nuk duhet të përballet me drejtësinë si deputet, por si vrasës dhe i barabart para ligjit si gjithë të tjerët. Para dorëzimit të akt akuzës në SPAK, Aisha Haklaj deklaroi se nuk ka patur asnjë plan për hakmarrje me vetë gjyqësinë ndaj Berishës apo fëmijëve të tij, pavarësisht se Berisha ka jetuar me frikën e hakmarrjes, duke u ruajtur hermetikisht me polici dhe grupe kriminalësh. Aq i tmerruar ka qenë Sali Berisha nga hakmarrja e kësaj familje, sa para 3 vitesh kur Pamfleti publikoi lajmin se në Shqipëri kishte ardhur nipi komando Sokol Haklaj, trimi Sali Berisha kërkoi mbrojtje nga shteti si ish kryeministër dhe u fshe privatisht si person në gjak, por nuk ka patur asnjë plan për hakmarrje zakonore. Mbasi Haklajt kanë kërkuar dhe kanë pritur 20 vite vetëm për drejtësi nëpërmjet gjykimit prej shtetit, i cili deri sot nuk ka guxuar as ta hetoj. Bëhet e ditur se në tekstin e akuzës janë skeduar dhe emra drejtuesish qeverie, policie, shiku dhe kriminalësh që ka përdorur Sali Berisha për ndjekje, nxjerrjen në kurthe dhe ekzekutimin e katër vëllezërve Haklaj, të cilët ka shpërblyer me poste të larta në polici, me pasuri dhe miliona lek gjatë dy pushteteve të tij deri në 2013-ën. Redaksia Pamfleti ka informacione se pas motrës së Haklajve, në SPAK do depozitohen edhe kallëzime nga familje të tjera, të cilat kanë prova që Sali Berisha është koka e skenarëve të zhdukjes dhe vrasjes së fëmijëve, bashkëshortëve dhe të afërmve të tyre, gjatë kohës kur ishte president dhe kryeministër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.